që më do tjetë një nga ta personat në cilë të cilët garantoj zjedhën vetë si, si deputet. Vetëm ka që mund të them për zjedhën e Lizotit në Elbasan, për punë e tia nuk kam në i pretendim dhe nuk dhe presë të do të gjë. Me që, me që se jemi të diskutimet për 2025-ën, dua një koment edhe për takimin që rama pati me diasporën në Selanik. Si e ke parë, mesajë që dha, reagimet nga misje e jashme në Greqis. Atër ishte një takimi cili duhet thënë, ishte i sukseshëm ka jesë godin debate për skemen nëse ishte i takimi i kërëministit apo ishte të takimi i kërëtarit partijës. Kërët për mua ishte në dyja. Pra nuk përja edhe fakti që ishte dhe kërëtarit partijës dhe që ishte dhe kërëministri. Ishte kërëtarit partijës sepse në krak ishte sekretarin organizativ të partijës një struktur jo shtetërore, pra jo e ekzekutivit, dhe ishte i kërëministrit sepse në të gjithat fushat dominoj krenaria komtare. E, një nga pikat që të roqi më te për vëmëndje dhe që u bë objekt debati, ka qënë shpreja e ramës për vërë e pirin, e cila për i të vërtetës pati një reakcion nga ana e administratës ekzekutive të shtetit grek, e parë në kontekstin në cilën ajo ndërtua dhe mënyra së si u shprejë, Unë pash një qëndrim absolutisht të, të korekt të kërminisë e Shqipërisë, vore o pjeri tashme është një term i cili në Shqipëri ka kohë që është duke nga, nga terminologjia jonë, por është një, një term i cili në grupet ekstremiste e, greke vazhdon të jetë prezent dhe fatkesje madhe është që kjo tezë zë edhe në e, aktivitetin politik të diplomacisë të jashme. është përur kjo vendin qëndrimin që mbajti qeveria greke në përmjët njështë tja ministrisë jashme ndaj këti e, e i deklarimi, por është preur dhe në qëndrimi që kam bajtur qeveria greke ndaj protestës të bërë nga një person dhe një grupë persona është në Tiran ndaj Belerit. Për mua, dy qëndrime absolutisht të pa nevojshme, por që shprejnë frymen, shprejnë nevojnë e tyre që përpal grupeve ekstremiste, vërëve periote, antishqiptare në Greqi, këta të, të demonstrojnë që janë në kratë të tyre, sepse presion në tyre me sa duke në qeverinë greke është i vogël. Fudëm pak tek këtë drejtësia ere, me që kemi qështë jetë nësishme nda i Zotit Meta, nda i Zonjës Kryemadhi, Madhi, Dalimi pak tu, si i ke parë reagime që ata kam patur në drejtim të drejtësis, në ko është parëgjitu një ditë më parë, Zonja Kryemadhi, Madhi, këtha do përbalë me akuzat, janë të padrejtat, pa vërtetat, nësa Zotit Meta duket më i qëtë pas atyre ditëve të arestimit. Një gjithë du të thënë që e, po pjës në vazhdim të retorikës, qa alternativë tjetër kanë të bëjnë? Këshu që vetëm alternativë është që të futën në proces, të presin me qëtësi zhvillim në procesit, të ndërtojnë një trupë avokatorës të aftë, dhe pastaja një gjë është sigurët që gjdo tentativë për të politizuar procesin nuk pa që nuk përbën gjithë për gjithë të ndatiju, për të nëzirë të vërtet në tyre, në përmjet avokaturës dhe në përmjet fjallës të tyre, natyrysh favor të tyre për ne si uh, individ të cilët jo vetëm prodhojmë opinion, por edhe si të shtarë të rubrikës si Shqipëris që kemi dhe nevoj të, të mësojmë realisht të vërtetën. Dhe në këtë kuadrë, unë presë që që të dy të organizohen dhe të bëhen e procesit të, të njëkimi të drejt dhe transparentë. Shtu që uh, unë mund të mbaj një qëndërim tashmë për disa të klaratat cilat janë bërë shumë publike, mbi ta shuquj të rinë telefon dhe sekretet që uh, ka telefon i Monikës. Të kuptojme një qofë se kjo proces i prokurisë posashme ka fillu dhe ka mbaruar dhe gjithë shka e ka të kjo telefon i cilin dhe të vete përbën një konspiracion dhe përbën një